Emërimet në gjykatën e lartë pritet të nisin vetëm në muajin shtator, institucioni në kolaps të plot, numri dosjeve në radhë mbi 31.000. Opozita e bën apel kolegjit zgjedhor të refuzojë dhënien e mandateve, ndërkohë KQZ rrëzon kërkesën e bindjes demokratike për hapjen e kutive. Prezantohet ligj i ri i mbrojtjes civile, Rama paralajmëron institucionet ndëshkim atyre që nuk marrin masa në kohë për emergjencat. Sot është ora e të vërtetës për Partizanin në Champions League. Kampionët zbresin në fushë për të përballur në Selman Stërmasi me Karabakun. Mirë dita të gjithëve, jemi së bashku me lajmet e drekës këtu në Vizion Plus. Kolapsi në gjykatën e lartë pritet të marrë fund në shtator, kur do të caktohen 3 antarë të rinj. Kryetaria e Këshillit të Lartë Gjyqësor u shpreh optimiste për emërimet e reja, ndërsa pranoi se për shkak të vettingut 10 mijëra dosje presin në radhë për të shqyrtuar. Muaji shtator do të shënojë nisjen e procesit plotësimit të vakancave në gjykatën e lartë, e cila sot është e paralizuar, pasi ka vetëm 2 antarë nga 19 që duhet të ketë trupa më e lartë gjyqësore në vend. Kryetaria e Këshillit të Lartë Gjyqësor, Lajme, ka raportuar para Komisionit të Ligjeve se është hapur gara për 3 vende vakante në këtë gjykatë për të gjithë juristët që vijnë jashtë sistemit gjyqësor. E pasi të përfundojë procesi verifikimi të figurës së tyre, kandidatët do t'i çohen presidentit të Republikës. Unë jam optimiste që besoj që në vjesh ne do kemi një gjykat, do kemi emërimet në këtë gjykat. Kur them në vjesh, u mendoj që në shtator ne do jemi gati që të kemi gjykatën e lartë, emërimet e para në gjykatën e lartë. Këshilli i Lartë Gjyqësor është përgjegjës për ngritjen e gjykatës që do të gjykojë politikanët e zyrtarët e lartë, por për këtë pritet ngritja e prokurorisë së posaçme. Ajo që neve kemi gjykuar si të domosdoshme është që të jemi në koordinim me Këshillin e Prokurorisë, sepse nuk mund të caktojmë gjykatën nëse nuk kemi të caktuar prokurorin. Kryetaria e Këshillit të Lartë Gjyqësor, Lajme, ka pranuar se për shkak të vettingut të shkruar një situatë e vështirë nëpër gjykata. E rekordin e dosjeve të pashqyrtuara e mban gjykata e lartë me mbi 31.000 ankesa që presin të shqyrtohen. Situatën kaotike në gjykatën e lartë e pranoi edhe kreu i saj Xhezair Zaganjori. Ai tha se emërimi i antarëve të rinj do të jepte zgjidhje të paktën dosjeve më emergjente. Ndërkohë vetë Zaganjori vijon betejën e tij në kolegjin e apelimit për t'i shpëtuar goditjes vettingut. Kreu i gjykatës së lartë Xhezair Zaganjori vijoi betejën në kolegjin e posaçëm të apelimit. Megjithse kaloi shkallën e parë të vettingut, komisioneri publik ka kërkuar shkarkimin e tij nga detyra për problemet me pasurinë. Unë u përpoqa të bëjmë të mirën, sot paraqita edhe 10 dokumente të tjera, të reja, krahas 23 dokumentave që paraqita herën e fundit. Zaganjori u përgjigj gazetarëve edhe mbi situatën në gjykatën e lartë, ku bie në sy se 2 persona rrezikojnë të lirohen pasi mund t'ju kalojnë afatet e ekstradimit. Unë di që janë 2 ekstradime, të them të drejtën nuk e kam llogaritur afatet, ne kemi njoftuar në fakt zyrtarisht për situatën e backlogut, për çështjet urgjente në përgjithësi, por në mënyrë të veçantë për 2 çështjet e ekstradimit edhe Këshillin e Lartë Gjyqësor. Dhe çdo gjë varet prej tyre tani, duhet të avancojnë, duhet të ecin me zgjedhjen e antarëve të rinj, kjo është. Për Zaganjorin, emërimi i 4 antarëve të rinj në gjykatën e lartë që aktualisht është jashtë funksionit me vetëm 2 antarë, është urgjente. Ka çështje të cilat padyshim trajtohen edhe me 3 gjyqtarë, veçanërisht çështje civile, por të paktën çështjet urgjente mund të ezaurohen në kolegj me 3 gjyqtarë. Kështu që në një farë kuptimi, zgjedhja e antarëve të rinj, e 4 antarëve të rinj, krijon mundësinë, domethënë për të i jep mbi çik frymëmarrje, domethënë vendimarrje së gjykatës lartë. Vendimi për Zaganjorin, nëse do të qëndrojë ose jo në detyrë dhe sistem, pritet të jepet më 17 korrik. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve rrëzoi sot kërkesën e bindjes demokratike për hapjen e kutive në 41 bashki dhe marrjen e të dhënave nga sistemi TIMS. KQZ i hodhi poshtë pretendimet për shkak se nuk u paraqit asnjë fakt konkret sipas saj, por bindja do të ankimojë vendimin në kolegjin zgjedhor. 4 vota kundër e 1 pro. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve rrëzoi bindjen demokratike e cila kërkoi hapjen e kutive të votimit në 41 bashki të vendit. Përfaqësuesi ligjor i Partisë Bindje Demokratike Fabian Topolla i kërkoi edhe marrjen e të dhënave nga sistemi TIMS, pasi sipas tij në 30 qorshor është manipuluar pjesëmarrja e votuesve.
Por KQZ votoi kundër kërkesës, pasi Topollaj nuk paraqiti asnjë fakt që të legjitimonte akuzat. Neve kërkojmë hapjen e kutive të materialeve zgjedhore për të vërtetuar pretendimin tonë të parë nëse ka një diskordancë midis atyre që kanë votuar realisht faktikisht në 30 qershor dhe atyre që janë shënuar në listat e votuesve, dhe pretendimi tonë tjetër që ka një devijim dhe manipulim të rënd të rezultatit bindjes demokratike edhe në tavolinat e numërimit zgjedhjeve në 30 qershor. Na sfidoni një qendër votimi dhe do të keni votën time për të hapur atë kutinë përkatëse në atë qendër e votimit. Më thuaj një. Tashmë të gjitha ankesat e Partisë Bindja Demokratike do të shkojnë në kolegjin zgjedhor, do të jetë gjykata ajo që do të jap vendimin. Por ky proces ankimimi do të vonojë shpalljen e rezultatit përfundimtar të zgjedhjeve e marrjen e detyrës nga kryebashkiakët e rinj. Ndërkohë, opozita i bëri thirrje kolegjit zgjedhor të refuzojë dhënien e mandateve për kryebashkiakët e dalë nga votimet e 30 qershorit. Sipas PD-s, kolegji mund të pezullojë edhe gjykimin derisa gjykata kushtetuese të shprehet për dekretet e presidentit Meta. Gjyqtarët, ku kandidatët e votimeve të shfuqëzuara me dekret presidentit të Republikës do të paraqiten për të marrë mandatin e palishëm, kanë dy mënyra për të mbrojtur shtetin e drejtës nga sundimi mafioz i një personit vetëm. Të mos japin mandatet duke vërtetuar pavlefshmërinë e 30 qershorit, ose të pezullojnë gjykimet për shkak se çështja nuk mund të zgjidhet përpara se gjykata kushtetuese të vendosë për dekretet e presidentit të Republikës. Sa kohë gjykata kushtetuese nuk është shprehur, dekretet e presidentit të Republikës janë në fuqi dhe janë të detyrueshme për zbatim nga çdo gjykatë në territorin e Republikës Shqipërisë. Kushdo që pohon të kundërtën, nxit anarkinë, nxit vetgjyqësinë, nxit anormalitetin në Shqipëri. Lulzim Basha e ka nisur ditën e sotme duke postuar një video me momente nga protesta e 8 Korrikut, duke shkruar se shumica absolute e shqiptarëve janë të vendosur në betejën e tyre për largimin e Ramës dhe regjimit të tij. Ky ndryshim nuk mund të jetë dhe nuk do të jetë çështje fjalësh por veprash. Së bashku, ne do ta kthejmë këtë majorancë absolute të refuzimit të regjimit, majorancën absolute ramaik në majorancën kombëtare të ndryshimit të madh për çdo shqiptar, vijon në lideri i opozitës në postimin e tij. Mëtej shpreh bindjen se zgjedhjet e lira të ndershme do t'i hapin rrugën transformimit politik dhe ekonomik, për të cilin ka nevojë Shqipëria. Edhe kryeministri i Kosovës Ramush Haradinaj duket se nuk i ka shpëtuar dot grackës së dy komedianëve rusë, megjithse ende nuk janë publikuar bisedat. Dyshohet se Haradinaj ka biseduar 3 herë me ta, duke menduar se po komunikonte me politikanë ukrainës. Dy komedianët rusë Aleksej Stoljarov dhe Vladimir Kuznetsov me sa duket kanë gjetur terren në Ballkan për të bërë shaka me liderët e rajonit. Pasi ata u shtirën si politikanë në bisedat me kryeministrin e Maqedonisë së Veriut Zoran Zaev, ky i fundit i ka dhënë dhe numrin e telefonit të homologut të tij kosovar Ramush Haradinaj. Will be very good. I hope everything best for Ukraine. Ende nuk ka publikime të telefonatave mes komedianëve dhe Haradinajt, por dyshohet se edhe kreu i qeverisë së Kosovës ka rënë pre e lojës së komedianëve të cilët kanë folur në emër të ish-presidentit Petro Poroshenko. Pak muaj më parë, Haradinaj shkroi në Twitter se e përkrah mikun e tij Petro Poroshenkon për zgjedhjet presidenciale në Ukrainë dhe se kryeministri i ardhshëm Vovan Leksusov i dëshiron të gjitha të mira dhe fitore për të udhëhequr Ukrainën. Por emri Vovan Leksusov është i rrem, pasi bëhet fjalë për një kombinim të emrave të dy komedianëve. Komedianët më herët kanë konfirmuar për agjencinë ruse të lajmeve RIA Novosti se kanë biseduar në telefon me Haradinajn 3 herë. Leksus dhe Vovan njihen si dy burrat më të çuditshëm në Rusi dhe identifikohen ndryshe si telefonuesit mashtrues. Mes atyre që kanë rënë viktima të komedianëve janë edhe këngëtari Elton John dhe presidenti i Turqisë Recep Tayyip Erdogan. I fundit në grackën e tyre ra Zoran Zaev, i cili në një konferencë për media pranoi gjithçka, duke thënë që gjëra të tilla ndodhin.
Ndërsa në Tiranë, opozita akuzon kryeministrin Rama se qëndron pas idesë për ndarjen e Kosovës, duke u referuar deklaratave të Zoran Zaev, i cili ra në kurthin e dy komedianëve rus, PD thotë se shefi i qeverisë shqiptare po i shërben interesave të Beogradit dhe të Moskës. Ky është një projekt që i shërben qarqeve të caktuara që janë të interesuara për çdo lloj skenario gurzi, duke cënuar rënd interesat e Kosovës. Kjo është tradhti e lartë ndaj interesave kombëtare dhe mos distancimi për asnjë moment i Edi Ramës nga ky projekt dhe më keq akoma, vazhdimi i mbështetjes së këtij projekti me deklarata dhe forma të tjera edhe mbas samitit Berlinit, tregon që Rama dhe bashkëpunëtorët e tij vazhdojnë të këmbgulin në këtë drejtim. Qeveria ka gati ligjin e ri për mbrojtjen civile, i cili përcakton se si funksionojnë strukturat shtetërore në rastet e fatkeqësive natyrore. Kryeministri Edi Rama theksoi domosdoshmërinë e reagimit në kohë, ndërsa paralajmëroi ndëshkime për institucionet që nuk e zbatojnë ligjin. Ministria e Mbrojtjes ka përcaktuar projekt ligjin e ri për mbrojtjen civile, i cili përcakton qartë tashmë të gjitha përgjegjësitë dhe masat që do të duhet të merren në rastet e fatkeqësive natyrore. Ministri Axhaçka dhe kryeministri Rama e vënë theksin tek marrja e masave në kohë nga institucionet e jo kur mbërrin përpara faktit të kryer. Këtu sfida mbetet e përditshmja. Jo momenti kur emergjenca shfaqet. E përditshmja si një përpjekje e vazhdueshme për parandalimin, për prekjen dhe kurimin e të gjitha pikave dobta dhe për lidhjen e të gjitha hallkave të një zinxhiri që duhet të na garantojë uljen e vazhdueshme të riskut. Në projekt ligjin e ri parashikohen edhe masa ndëshkimore për të gjitha institucionet, qofshin shtetërore apo private, që nuk kanë një plan të emergjencave. Planet për emergjencat civile tani më do të jenë të detyrueshme, edhe për institucionet shtetërore, edhe për subjektet private, në sektorët e shëndetësisë, të arsimit, mirëqenies sociale, turizmit, mjedisit. Dhe kjo do të lidhet me sanksionet qarta për çdo institucion apo për çdo subjekt privat. E në fund, Rama nuk kurseu dhe kritikat për bashkitë. Nuk mundot që njësitë e qeverisë vendore të jenë të pavëmendshme, dhe jo vetëm të pavëmendshme, po nganjëherë edhe të papërgjegjshme, njësoj si një pronar i një lokali dasmash. Ekstradohet nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës një prej pjesëtarëve të grupit të strukturuar kriminal, ku pas sulmit me armë në qershor të vitit 2015 në Lazarat mbeti i vrarë punonjësi i policisë Ibrahim Basha, si dhe u plagosën 2 efektiv të tjerë, ndërkohë po ndishin edhe pamjet e sjelljes në Shqipëri të personit të shpallur në kërkim. Strukturët e Interpol Tiranës ishin prej një viti në kontakt me autoritetet amerikane për kapjen e 22 vjeçarit Ruhan Hiraj, i cili tashmë do të përballet me organet shqiptare të drejtësisë. Ai është dënuar në mungesë me 15 vjet burg për këtë ngjarje. Një stuhi e fortë që përfshiu disa zona të vendit gjatë natës ka sjell probleme në segmentet rrugore. Rrëzimi i pemëve ka paralizuar lëvizjen e mjeteve, ndërkohë që dëme të konsiderueshme ka edhe në bujqësi. Era e fortë dhe rreshjet e shiut që kanë përfshirë vendin mbrëmjen e së martës kanë shkaktuar dëme të konsiderueshme në disa zona. Shkodra dhe Lezhë ishin 2 nga qarqet më të prekura. Nga era e fortë janë thyer edhe xhamat e disa banesave. Situata më problematike është shënuar në Velipoj, ku janë rrëzuar disa pemë, të cilat kanë zënë edhe 2 automjete. Fatmirësisht makinat kanë qenë të parkuara dhe nuk ka patur të lënduar.
Dëme janë shkaktuar edhe në malësinë e madhe, sidomos në rrugën që lidh fshatin turistik Razëm, ku rrëzimi i pemëve ka bllokuar lëvizjen. Forca zjarfikse dhe punonjësit e bashkisë kanë bërë të mundur pastrimin e këtij aksi. Kjo situatë ka sjellë probleme në furnizimin me energji elektrike në zonën përreth. Për shkak të stuhisë tepër të fortë, një pjesë e madhe e kulturave bujqësore janë shkataruar. Edhe në fushë Mamurras, superstrada Thumand-Milot u bllokua nga rreshjet e shiut, shkaku bë bllokimi i kanaleve të shkarkimit të ujrave. Rreshjet e shiut me intensitet të lartë krijuan vështirësi në qarkullimin e automjeteve në këtë aks. Një 21 vjeçar u arrestua nga policia e Shkodrës pasi ishte në kërkim për trafik të lëndëve narkotike. Sipas policisë lokale, i riu në bashkëpunim me një tjetër person tentuan të trafikonin një sasi lëndë narkotike prej 97 kg marijuan përmes liçenit të Shkodrës. Droga u kap nga policia malazeze në bregun e liçenit në afërsi të pikës kufitare të Hanit të Hodit. Arrestimi i të riut erdhi pasi gjykata e apelit në Shkodër caktoi një vit më parë masën e sigurisë arrest me burg për veprën penale të trafikut të lëndëve narkotike. Bashkia e Tiranës vijon punën për përmirësimin e kushteve në godinat e studentëve. 2 konvikte të tjera janë në nënshtruar rikonstruksionit të plot. 600 studentë do të kenë mundësi të nisin vitin e ri akademik në kushte më të mira. Bashkia e Tiranës ka përfunduar rikonstruksionin e 2 godinave të tjera në qytetin Studenti, në kuadër të paktit për universitetin. Konvikti 90 tani që bëj llogarin me 200 dhoma është më i madh se sa hoteli më i madh në Tiranë. Kështu që të bësh një rikonstruksion që shumicës hoteleve i merr 1-2 vjet në 1-2 muaj është realisht një arritje e jashtëzakonshme. Kështu që dua të falenderoj që i kanë dhënë punës ke koka dhe gjithë atyre që kanë kontribuar që ai skepticizmi ditëve të para që kryeministri, kryetari i bashkisë dan premtimin do i bëjmë brenda verës si do bëhen gjithë këto konvikte, tani është shuar dhe secili që e di ku janë konviktet e qytetit Studentit, mjafton vetëm të bëj një xhiro edhe të zbuloj se si është mbajtur fjala në çdo pikë të kontratës për paktin me universitetin. Puna për rikonstruksionin edhe për 3 godinat e fundit që kanë mbetur do të vijojë gjatë muajve të verës. Velia i theksoi se pavarësisht protestave të opozitës për të larguar vëmendjen nga punët e bëra, projektet e bashkisë për transformimin e Tiranës do të vazhdojnë. Një nga gjërat që më shqetëson më shumë me gjithë të tollovinë, me protestat e me sherret, është se ka një grup vogël politikanësh që duan ta çojnë gjithë vëmendjen e miletit të ke hallet e tyre. Ndërkohë që sforca jonë është ta çojmë të gjithë vëmendjen, energjinë, financat tona, gjithë përkushtimin ke hallet e njerëzve. Edhe në rastin konkret ke hallet e studentëve. Pra që ka të bëjë me dushet, ka të bëjë me higjienën e tyre, ka të bëjë me kushtet në konviktet, ka të bëjë me kampusin e ri, dhe unë besoj që këtu ka 2 lëvizje paralele. Një që thotë merruni me hallin tim dhe një tjetër që thotë hajde merremi me hallet reale të njerëzve. Unë besoj që do fitoj kjo lëvizja e dytë. Krahas përmirësimit të infrastrukturës, gjatë verës do të punohet edhe për pajisjen e të rinjve me kartat e studentit. Deri tani janë shpërndar mbi 20 të tilla, përmes të cilave studentët përfitojnë ulje në më shumë se 100 shërbime. Ministrit serb të mbrojtjes është ndaluar hyrja në territorin e Kosovës. Refuzimi i kërkesës së Aleksandar Vulin për të vizituar Mitrovicën është argumentuar me faktin se ai është pjesë e listës së personave të padëshiruar. Prishtina zyrtare i ka ndaluar hyrje në Kosovë ministrit të mbrojtjes së Serbisë Aleksandar Vulin. Sipas kabinetit të ministrit të jashtëm të Kosovës, kërkesa e Vulin për të hyrë në Mitrovicë është refuzuar. Qëllimi i tij është provokimi kundër Kosovës. Nuk ka çfarë të kërkojë në Kosovë ministri i mbrojtjes Vulin, derisa Serbia ta njohë Kosovën si shtet të pavarur dhe sovran. Qeveria e Serbisë e di se çdo lloj vizite në Kosovë është e ndaluar për ministrin e mbrojtjes. Aleksandar Vulin dhe delegacioni që shoqëronte nuk u lejuan të hynte në veri të Mitrovicës. Sipas tij, vizita e planifikuar kishte karakter humanitar. Ramush Haradinaj ka dëshmuar dhe njëherë se po gënjen, thuhet në deklaratën e Ministrisë së Mbrojtjes së Serbisë. Institucionet e Kosovës në fund të muajit maj kanë përpiluar një listë të personave të padëshiruar, të cilëve është ndaluar hyrja në Kosovë. Lista fillon me emrin e politikanit ultranacionalist serb Vojislav Šešelj, i dënuar nga gjykata e Hagës, pasuar nga Ljubuša Dikvokić, ish general i armatës serbe, pastaj ministri i brendshëm dhe ai i mbrojtjes i Serbisë, deri te kryeministrja serbe Ana Brnabić. I fundit i është bashkuar listës zyrtari i Kombeve të Bashkuara, punonjës në misionin e UNMIK në Kosovë, Mikhail Krasnoshenkov nga Rusia.
Mbledhja e parë e qeverisë së re të Greqisë ka përcaktuar objektivin 6 mujor për çdo dikaster. Kryeministri i ri Kyriakos Mitsotakis ka vendosur t'jap fund nepotizmit, ndërsa ka njoftuar dhe uljen e numrit të nëpunësve në administratë. Kryeministri i sapo zgjedhur grek, Kyriakos Mitsotakis, zhvilloi këtë të mërkurë mbledhjen e parë të kabinetit qeverisës. Ai u caktoi ministrave të tij detyra specifike mbi programin e ri 4 vjeçar. Njerëzit presin nga ne punë dhe vepra. Nuk duhet të humbasim kohë asnjë ditë, të përveshim ëngët. Të mos kemi vetëm fjalë por vepra, ta duam detyrën tonë sepse ne i duam ata që zgjodhen që tu shërbejnë. Do të jemi një qeveri ndryshe me vepra sepse grekët meritojnë më shumë dhe meritojnë një jetë më të mirë. Mitsotakis i dorëzoi çdo ministri një dosje me një plan 6 mujor, lidhur me objektivat që duhet përmbushen deri në fund të këtij viti. Në planin e ri përfshihet ndalimi i punësimit të afërmve apo mbajtja e një pune të dytë. Mitsotakis gjithashtu bëri të qartë ministrave se bashkëshortët dhe fëmijët e zyrtarëve qeveritar nuk do të lejohen të nënshkruajnë kontratë me shtetin. Kryeministri i ri grek njoftoi një shkurtim drastik të numrit të nëpunësve civil. Tashmë Mitsotakis ka caktuar edhe agjendën e politikës së jashtme. Në javët e ardhshme, ai do të vizitojë Kipron, më pas Berlinin në muajin gusht, pas një ftese nga kancelarja gjermane Angela Merkel. Gjermania pret nga qeveria e Mitsotakis që të luajë një rol konstruktiv në procesin e normalizimit të marrëdhënieve me Maqedoninë e Veriut. Partizani nisot aventurën në Champions League. Kampionët e Shqipërisë do të përballen pas dite në Selman Stërmasi me Karabakun e Azerbajxhanit. Tekniku italian ndërkohë Lerda kërkon një rezultat pozitiv për të vijuar më tej rrugtimin në këtë kompeticion të rëndësishëm. Skuadrat shqiptare startojnë sot sezonin e ri të Europës duke nisur me kampionin e Shqipërisë Partizanin. Të kuqt e kryeqytetit do të zbresin të parët në fushë në përpjekje për të marrë një rezultat sa më pozitiv. Në Selman Stërmasi, skuadra e trajnerit të ri Lerda do të përballet në orën 17:30 kundër azerëve të Karabak, ndeshje e vlefshme për raundin e parë kualifikues të UEFA Champions League. Një përballje shumë e fortë ndaj një skuadre me mjaft kualitete, por edhe me mjaft eksperiencë në turne të tilla. Një trajner i ri, 8 përforcime, nga cilët 2 do të jenë në fushë dhe një fazë përgatitore, do tregojnë se sa është e aftë skuadra kampione të përballet me Europën këtë sezon. Italiani Lerda pritet të rreshtojë në fushë një skuadër me skemën 4-3-3. Me kapitenin Hoxha në port, në mbrojtje do t'jenë Ibrahimi, Bitri, Belica dhe Hakaj me Trashin Pankin. Në mesfush do të rreshtohen Mala, Telushi dhe Melo me brazilianin që debuton me fanellën e kuqe, ndërsa në sulm Asani, Çinari dhe Mensah. Edhe pse përballë ka një skuadër kampione prej 6 sezonesh, me lojtar cilësor spanjoll dhe brazilian, në konferencën e fundit për shtyp tekniku Lerda u shpreh se beson te kjo skuadër, forca e grupit dhe te një paraqitje pozitive e ekipit të tij. Dhe me sportin kemi përfunduar edicionin e drekës. Faleminderit dhe mirupafshim. Miqtemi, përshëndetje, takojmë çdo ditë së bashku për të njohur me situatën meteorologjike në vendin tonë dhe kontinentin evropian sipas Meteoal. Ditën e sotme do të vijojë ndikimi i presionit të ulët atmosferik, duke bërë kështu që moti të jetë me alternime kthjellimesh të pakta dhe vrenësi të shpeshta gjatë orëve të para të ditës. Por mesdita dhe në vijim, vrenësira do të zhvillohen duke sjellë edhe rrebe shiu, ndërsa fillimisht do të zhvillohen në pjesën veriore dhe zonat qendrore të vendit dhe gjatë mbrëmjes do të shtrihen në rajonin jugor. Temperaturat e ajrit nuk do